Gjukata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e një grupi prej 28 deputetësh të PD-s që kërkon të konsiderojë antikushtetues vendimi i kuvendit për mosngritjen e komisionit hetimor për investimet strategjike. Sipas vendimit, kërkesa e dorëzuar në kushtetuese është firmosur nga 28 deputet, kur duheshin 35 firma. 430 kg kokain me vlerë 40 milion euro fshehur në një ngarkesë me plek kimik ku porosit nga Kolumbia nga vllai i shkrimkomunarit të Frakullës dhe drejtor në OST të dy në pranga, bashkë me 8 të tjerë. Droga porositur në maj mbriti në Shqipëri në shtator me kamion nga Mali i Zi. Berisha i sulmoi kandidatët Ali Bey për zgjedhjet vendore si të shitur të Edi Rama në këmbim të palateve, ndërsa kandidati për Mallakastën Aglon Kaplanaj ju përgjigj nga Report Televizion, duke thënë se në të shkuarën Berisha e ka vlerësuar. Të shumë janë të moshuari që bien prej dhunës nga fëmijët e tyre përdorues droge, për 10 muaj në gjykatën e Elbasanit janë shqyrtuar 140 padi për dhunë në familje, shumica të cilëve për djemë dhe vajza, të moshës 25 dhe 35 vjeçar, përdorues të drograve të forta. Presidenti Rus Vladimir Putin ka atakuar një grup nënash të ushtarëve që ndodhen në luftë në Ukrainë, të cilave u ka thënë të mos besojnë në gjithçka që shohin në media. Ai ka thënë se ka shumë të pavërteta që qarkullojnë lidhur me atë që Rusia quan operacionin ushtarak special në Ukrainë. Senegali ka shijuar 3 pikët e para në botëror duke mposhtur 1-3 Katarin, vendi organizator shumë afër për të bërë para kombëtare që eliminohet. Më herët Irani fitoi 2-0 kundër Walesit në një ndeshje që u zhbllokua vetëm në minutën e 99.